Ende pa u fashitur mirja hona incidentit me një avion në Alaska Airlines, të cilit ju shkëput në ajër një derë anësore, regjistrohen sërish probleme me mjetet fluturuese të tipit Boeing. Së fundi dhe një avion pasagjerësh e United Airlines humbi gjatë fluturimit një pjesë mbuluese nga trupi i avionit. Shkëputja e saj u vure vetëm pas zbritjes së avionit në pistë, një zbritje që nuk u shoqërua me probleme. Por gjatë fluturimit nga San Francisco për në Oregon, avionit Boeing tipit 737-800 i ishte shkullur në ajër pjesa në fjalë. Rock Valley Times publikoi foto ku shihej mungesa e një pjese mekanike. Pjesa e humbur ndodhej poshtë avionit aty ku bashkohen krahët e fluturimit dhe trupi i avionit sipas agjencisë së lajmeve Associated Press. Ky avion ishte prej 25 vitesh në përdorim. Ndërkohë, në 12 mars, një avion Boeing 787 Dreamliner i shoqërisë së fluturimit LATAM Airlines humbi papritur lartësi dhe disa pasagjerë u lënduan. Ky rast gjithashtu po hetohet, por incidentet e Boeingut sa vijnë dhe shtohen duke bërë që gjithmonë më shumë siguria e tij të vihet në pikpyetje. Gjiganti i prodhimit të avionëve ndodhet nën presion që nga janari, ku një pjesë e kabinës së tipit 737 Max u shkëput në mes të fluturimit mbi shtetin Oregon. Sipas autoritetit amerikan të fluturimit, pas hetimeve të para në fragmentin e shkëputur nga trupi i avionit, mungonin 4 vida përforcuese.